Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrinj nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Masat e marra për të garantuar sigurinë e shëndetit të pushuesve në vijën bregdetare të Durrësit kanë bërë që përgjatë plazheve të hapen 4 qendra të reja shëndetësore. Ato shtrihen që nga Gjiri Lalzi deri në Currila, ndërkohë që në dispozicion të rasteve më emergjente janë vënë edhe 2 autoambulanca për të transportuar pacientët në drejtim të spitalit rajonal të Durrësit. Pran drejtorisë rajonale të shëndetësisë në Durrës mësohet se qendrat shëndetësore janë pajisur si me personelin e kërkuar mjekësor, ashtu edhe me bazën e nevojshme në medikamente. Përgatitjet për planin e punës në qendrat shëndetësore kanë nisur përpara se të fillonte sezoni turistik, duke monitoruar të gjithë vijën bregdetare të Durrësit. Këtë e konfirmon drejtori i drejtorisë rajonale të shëndetësisë Kristaj Quta, i cili shprehet se për të përballuar raste të cilat janë të shumta gjatë kësaj periudhe, janë hapur 4 ambulanca të reja në Shkëmb të Kavajës, në Lagjen 13, në Currila dhe një në Gjirr të Lalzit. Këto qendra shëndetësore janë në shërbim 24 orë dhe do të funksionojnë vetëm gjatë 3 muajve të verës. Durrësi ka një vijë bregdetare shumë të gjerë që shkon deri në 63 kilometra, kuptohet që përballon dhe një fluks shumë të madh turistësh, dhe për këtë, domethënë, për këtë arsye këtë vit, duke pasur dhe eksperiencën e vjetshme, janë marrë disa masa që ne konsiderojmë të rëndësishme në aspektin mjekësor. Janë hapur 4 ambulanca të reja për sezonin veror, përveç ambulancave ekzistuese, një në Shkëmbin e Kavajës, një ambulancë në zonën e plazhit tradicional të Durrësit, një në Currila, si dhe një ambulancë tjetër në Gjirin e Lalzit. Këto ambulancat kanë shërbim 24 orësh dhe janë të pajisura me mjek dhe me personel të mesëm. Gjithashtu janë furnizuar si pasi programit Ministrisë Shëndetësisë me të gjitha medikamentet e duhura për sezonin veror. Jo vetëm medikamentet, po dhe disa pajisje që janë domosdoshme, si që është një EKG, këto aparat oksigeni, apo barela për transportuar smurët. Njëkohësisht, janë vendosur dhe 2 autoambulanca të cilat qëndrojnë në gatishmëri 24 orë, njëra është qëndronë në zonën e plazhit, në plazhin tradicional, dhe mbulon pjesën e Shkëmbit Kavajës dhe Currilën duke u lidhur me telefon, dhe ambulanca tjetër qëndron 24 orë në Gjirin e Lalzit. Drejtori Huta u shpreh gjithashtu se po i kushtohet një rëndësi e veçantë kontrolleve në depot e ujit, pasi gjatë verës niveli i mikrobeve është më i lartë. Në zonën e Ishkënetës në Durrës, ajo ishte vetmja qendër komunitare ku një numër organizatash jo qeveritare asistonin banorët e zonës me shërbime nga më të ndryshmet, duke filluar që nga ndihmat e ndryshme materiale dhe deri tek organizimi i kurseve të aftësimit profesional për të rinjtë dhe të papunët e tjerë. Por sot mjediset e qendrës komunitare nuk janë më, pasi u prishën me një vendim të Bashkisë së Durrësit. Pavarësisht se vendimi u ankimua pranë gjykatës administrative, tashmë cili do që të jetë verdikti i drejtësisë nuk do të ketë më vlerë, pasi Bashkia e Durrësit nuk priti derisa drejtësia të shprehet. Në zonën e Ishkënetës është bërë një shembje ndërtese nga Inspektorati Ndërtimor i Bashkisë së Durrësit dhe mjediset ku zhvillonte veprimtarinë e saj qendra komunitare Jeta e Re. Nuk janë më. Ndërsa ishte ngritur mendimin e organizatave humanitare ndërkombëtare dhe kontributin vullnetar të banorëve të zonës, qendra komunitare i shërbente banorëve të zonës për të marrë shumë nga shërbimet për të cilat ata kanë nevojë, për më tepër që shteti nuk është ende në gjendje t'i ofrojë ato shërbime. Qendra komunitare Jeta e Re ishte bërë vend takimi grupimeve të ndryshme të shoqërisë civile për të ndihmuar komunitetin në nevojë të zonës, por me një vendim selektiv dhe të pakuptim ndërtesa u prish. Drejtori ekzekutiv i shoqatës Jeta e Re, Nikol Prenga, thotë se Bashkia e Durrësit nuk priti as përfundimin e procesit gjyqësor. Me propozim të kjoj bashkakut Van Gjurdaka, u shëtru kjo ndërtes, që është një damë shumë i malë, moral, ekonomi, hapat i gjërëtronet janë, neve i kim bërë letër, kim bërë kalzim penal, në përkërin e përgjithme për Van Gjurdakon, si personi kryesor për gjejës, dhe imi drejtuar gjykatës administrative, për të ndërhyrë, po inspektorat i Durrësit dhe Bashkia e Durrësit nuk pyti për këtë problem. Ajo i vonë fatëro, me në prishi, në një kohë kërke ishim përqesisar, pra u thyje,
U thyje rregulli që po kalim procesor nuk ka drejt pa vendosur gjykata. Ka spytën gjykata ndas njëri. U pyetën. Sipas prengës, ndërtesa e shembur nuk ka qenë as mbi kolektor dhe as afër ndonjë kryqëzimi. Pas ndërtimit të saj janë bërë edhe rreth 20.000 ndërtime pa leje në Kënet, që janë legalizuar ose janë në proces legalizimi dhe asnjë prej tyre nuk është shembur. Ndonë se 9 muaj me vonesë, gjukata arbitrajit sportiv në Zvicër i ka dhënë të drejt vendit tonë në lidhje me mënyrën se si u zhvillua dhe se si u ndërpre ndeshja Serbi-Shqipri, ndeshje kjo e luajtur në Beograd më 14 tor të vitit të kaluar. Vendit tonë janë akorduar 3 pikët e ndeshje së ndërprejër në një vendim që më tepër se sa pikët i hoqi përfaqësueses shqiptare edhe fajnë për atë që ndodhi në Beograd. Pavarësisht se nuk ju hoq gjoba për 100.000 euro, vendimi përfundimtar i ka dhënë të drejtë vendit tonë. Gjykata arbitrazhit sportiv në Zvicër i ka dhënë 3 pikët kombëtarës shqiptare për ndeshjen e ndërprerë me 14 tetor të vitit të kaluar. Ndeshja e luajtur në Beograd ndaj Serbisë ishte e vlefshme për eliminatorët e kampionatit evropian të futbollit, ndërkohë që u ndërpre për shkak të akteve të dhunës, pasi tifozët serb hynë në fushën e lojës. Një vendim fillestar i UEFA-s vendosi që rezultati i ndeshjes të mbetet pikërisht ai në të cilën ndeshja u ndërpre, pra në barazim. Ndonse Federata Shqiptare e Futbollit e apeloi këtë vendim, UEFA nuk e ndryshoi atë. Pas këtij vendimi erdhi apeli në shkallën më të lartë të drejtësisë sportive, gjykata arbitrazhit sportiv. Kjo e fundit vendosi që ndeshjen e fiton Shqipëria. Pas këtij vendimi ekipi ynë kombëtar ka marrë urime të shumta që nga drejtuesit e Federatës Shqiptare të Futbollit e deri tek politikan brenda jashtë kufive. Urimet e tyre kanë përcjell presidenti Nishani, kryeparlamentari Meta, kryeministri Rama, ish-kryeministri Berisha, lideri demokrat Basha e të tjerë. Të vetmit që kanë reaguar shumë ftohtë ndaj këtij vendimi kanë qenë kryeministri serb Vučić dhe trajneri i Danimarkës, ekipi i të cilit pas 3 pikëve të Shqipërisë në tavolinë ndaj Serbisë barazohen me pikë. Urimeve të shumta që kanë shkuar në adresë të kombëtares kuqezi bashkohet edhe televizioni Adrianet, i cili uron si sportdashësit e shumtë ashtu edhe futbolistët e përfaqësuese son për të arritur rezultate sa më të mira në ndeshjet e mbetura të fazës kualifikuese të kampionatit evropian të futbollit. Vjojmë tani Edicionin me të tjera lajme. Piktori dursak Aleksandër Leshi ka disa ditë që duket në një prej kodrave të qytetit me syt nga deti, të lajon përpara dhe penelin në dorë. Ai pikturon ngjyrat e tokës së tij, ngjyra që e bën atë shumë të njohur në të gjithë Italinë. Ai ka hapur disa ekspozita personale, ndërkohë që ka marrë pjesë edhe në mjaft konkurse ndërkombëtare ku ka fituar çmime të ndryshme. Megjithatë Aleksandër Leshi nuk e harron dursin dhe ngjyrat e bukura të tokës dhe detit së tij. Piktori dursak Aleksandër Leshi është një artist që artin e tij e ka shpalosur mes dy brigjeve të detit Adriatik, në këto shqiptare e në ato italiane. Në të dy këto vende, ai ka hapur ekspozita personale, si dhe ka marrë pjesë në disa kolektive, duke qenë një pikë lidhje kulturash mes dy popujve, ku dialogohet me bukurinë universale të artit. Pasioni i tij për pikturën ka qenë i hershëm, që në fëmijëri, por për arsyet që dihen, gjatë viteve të regjimit komunist, ati ju muhua e drejta për të studiuar artin që ai aq shumë e donte. Filloi punë në uzinën mekanike bujësore, por penelin kur nuk e hoqi nga dora. Unë artin e kam pas pasion që në fëmini, është diçka e lindur fëminore, nuk është thjesht një rasi që e zhvillova sot apo dje. Gjithsesi, në kohët kur neve ishim fëmi në plazh, vepronim me rërën, kreonim figura, kreonim gjëra abstrakte, dhe aty gjithmonë linte dëshira për të kriju diçka edhe në telajo. Në dhe në avash avash, kuptohet kohë tona, nështë në atë kohë mu nuk më doli do të shkolla për vazhdu liceon, por vazhdova shkollën mekanike. Në gjithësi, unë e kam vazhdu edhe në fëmini, e deri në këto kohët e sotme, s'kam dalu kur që të vazhdoja dhe të punoja në pikturë. Pas fillimit të viteve 90 si shumë të tjerë, edhe Aleksandër Leshi u drejtua tokës e premtuar për te detit dhe ai e gjeti atë. Veprat e tij kanë udhëtuar në qytete të ndryshme të Italisë deri edhe në Japoni, ku është nderuar me çmime prestigjioze. Ekspozitat e tij personale, ngjyrat e tokës sime, ka qenë surprizuese për qarqet artistike italiane, duke marrë edhe vlerësime të shumta kudo ku ka shkuar. Ndërkohë tani në muajt e verës,
ai nuk mund të rri pa ardhur edhe në vendlindje, por ai nuk mund të rri dot as larg penelit dhe të lajos së tij. Kohën e shfrytëzon për të incizuar shpirtërisht në të lajo bukuritë rralla të bregdetit Dursak e për të shpërndarë më pas ato motive, plot dritë dhe ngjyra të rralla në për eksponatet e vendeve të tjera. Deri më sot nga dora e tij i kanë dalë rreth 600 punë të ndryshme në vaj, të cilat vijojnë të pëlqehen e të vlerësohen. Që të merrem dhe me ekspozitat në për bari Itali, kam qenë në Bergamo, kemi qenë në Milano, kam qenë në Foggia, kudo në për Itali kam ekspozu gjithmonë. Pastaj ato kanë dhe diçka shumë interesante, se kryojnë aktivitetet vazhdushme për artin, kështu që nuk të lejnë kurrë, ndoshta edhe pse ti nuk don të ekspozosh, shokët thonë, hajde Sandri se ka këtë ekspozita, po atë ekspozit. Ka një klim nxitëse. Ka një klim nxitëse që mund kanë asmo. Shumë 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 Kemi qenë biles në një konkurs të Trofeo di Bergamo, në 7 që organizon të Observatori Parlamentar Europian. Biles kam qenë me gjithë një kolegë, me një profesor mund të quajtë timin, shokun tim Sefedin Stafën, me Petraq Pecanin, kemi marë pjesë në të konkurs të që organizon të Europa në Bergamo, dhe aty kam fitu një 104 që ishe jo pak, rrët 1500 artistë që merrnin pjesë në këtë konkurs. Kështu që për mua çmimi 4 mu duke arsye, domethënë goxha privilegj. Piktori Aleksandër Leshi punon çdo ditë në rrugën e lodhshme të artit. Ai është tashmë në kulmin e energjive të veta, të cilat patjetër do të shpalosen edhe në tablot e tij të ardhshme. Besimtarët e shumë në Sliman në Durrës kanë falur këtë të premte namazin e xhumas. Kjo është padyshim falja më e rëndësishme e javës, e cila i shërben besimtarit për t'u afruar akoma më shumë me Zotin. Në këtë të premte besimtarët u njohën me domosdoshmërinë që njeriu ka për të kuptuar Zotin dhe detyrimin që njeriu ka për t'u drejtuar Zotit për çdo problem apo nevojë. Besimtarët musliman agjërojnë sot ditën e 23 të muajit të Ramazanit. Ashtu si çdo të premte, ata vinë në xhamin e madhe të qytetit për të falur të xhuman. Për muajin e Ramazanit mund të flitet nga pikpamje të ndryshme, shpirtërore, kulturore, letrare, sociologjike e të tjera. Kjo është për arsye sepse dhuratat e Ramazanit janë aq të shumta, sa që është e pamundur të përmblidhen, dhe sepse kanë forcë dhe ndikim të tillë shpirtëror në jetën e muslimanve, që nuk mund të matet më asnjë muaj tjetër. Kur hyn muaj Ramazanit, hapen dyert e xhenetit dhe mbyllen dyert e xhenemit dhe lidhen në pranga shejtanët. Këto fjalë të pejgamberit, si thon dietarët islam, duhen kuptuar në mënyrë të drejtë për drejtë, pikërisht ashtu siç janë thënë. Pa ashtu në ato fjalë, tregohet në bereqetin e Ramazanit dhe në të mirën e madhe që vjen me këtë. Hapja e dyerve të xhenetit dhe mbyllja e dyerve të xhenemit është shenjë ardhjes së muajit të bekuar të Ramazanit dhe shenjë vlerës së madhe të tij, kurse lidhja e shejtanit tregon në faktin se ju pamundsohet shqetësimi i besimtarëve gjatë këtij muaji. Besimtari gjatë muajit të Ramazanit duhet të bëjë kujdes për veprimet e tij, duhet të kujdeset më shumë për veprat e mira dhe të ketë motivim shtesë që të veprojë, të zvogëlojë gabimet e gjymtyrëve dhe të zemrës së tij. Diskutimi publik për reformën në drejtësi është zhvendosur në qytetin e Gjirokastrës, ku e pranishme ka qenë edhe kryetarja e delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë, Romana Vlautin. Në mjediset e Universitetit Eqerem Çabej në Gjirokastër, ambasadorja Vlautin ka theksuar se reforma në drejtësi është shumë e madhe se sa thjesht një iniciativë politike, duke kërkuar kështu përfshirjen dhe pranimin e mendimeve të gjitha palëve të interesuara. Ditën e sotme në Universitetin e Qerem Çabej është zhvilluar një takim ku ka qenë pranishme kreu i delegacionit të BE-s në Shqipëri, e cila ishte shoqëruar nga një komision i posaçëm parlamentar për reformën në drejtësi. Në këtë takim është diskutuar për reformat në drejtësi, për drejtësinë penale dhe masat antikorrupsion. Kjo reformë duhet të bëjë të mundur që të krijohet pra dhe të ketë një vi komplet të qartë mes atyre që janë gjyqtarë dhe prokurorë të Zotit që punojnë me devotshmëri dhe me ndershmëri
dhe integritet në dërmjet atyre që në fakt janë thjesht kriminal dhe që shfrytëzojnë burimet publike dhe qytetare. Si që kemi thënë edhe shumë herë në të shkuarën, kjo reform pa tjetër që duhet jetë një reform e thellë dhe pa kompromis. Nga dokumenti analitik të cilin kanë përpiluar të gjithë ekspertët së bashku, është e qartë që do të ketë nevojë për amendamente në kushtetut. Dhe prandaj, unë jam vërtet shumë e lumtur dhe e kënaqur që anëtarët të opozitës janë bërë tashmë pjesë apo anëtar të këtij komisioni të posaçëm parlamentar. Sepse reforma në drejtësi në Shqipëri duhet të qëndrojë mbi çdo interes tjetër, qoftë ky interes privat apo i grupit tjetër. Unë jam e sigur që anëtarët e opozitës, të cilët tashmë janë bërë pjesë e këtij grupi, anëtarët e tij do t'i japin mbështetjen e tyre të plotë. Kjo nuk është reformë politike, kjo në fakt është një reformë e cila udhëhiqet nga njohurit, nga ekspertiza. Tu, në këtë reformë, nuk ka vend për negociata politike, për arrangime nga më të ndryshmet, apo për veto të caktuar. Sepse nuk mund të ketë asgjë të tillë kur ne flasim për sundimin e ligjit dhe për dhënien e drejtësisë. Drejtësia ose jepet ose nuk jepet. Temperaturat e larta të dy javëve të para të muajt korrik kanë bërë që autoriteti kombëtar i ushqimit në qytetin e Lezhës të rrisë monitorimin e tregjeve duke shtuar numrin e kontrolleve. Në qendër të inspektimeve kanë qenë produktet ushqimore me origjinë shtazore, të cilat mund të shndërrohen në burim rreziku për shëndetin e njerëzve. Njëkohësisht jashtë vëmendjes nuk janë lënë edhe kushtet higjieno-sanitare të subjekteve që prodhojnë dhe tregtojnë produkte ushqimore. Rritja e ndjeshme e temperaturave sjell edhe probleme sa i përket produkteve që ne konsumojmë, në qoftë se ato nuk mbahen në parametrat e kërkuara. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në Lezhë për këtë qëllim ka nisur monitorimin e tregjeve të hapura por edhe të subjekteve të tjera për cilësinë e produkteve që tregtojnë, si dhe të kushteve higjieno-sanitare. Drejtori Lek Prindi shpreh se janë kryer inspektime të shumta me qëllim mbrojtjen e shëndetit të konsumatorëve. Ai tha se janë monitoruar të tre tregjet në të tre rrethet e qarkut të Lezhës. Në kohën e temperaturave të larta, siç është sezoni veror, shtohet shumë mundësia e infeksioneve apo të helmimeve intoksikacione të ndryshme ushqimore nga ushqimet që mund të jenë pasigurta për shëndetin e njeriut konsumatorit. Bazuar në planin vjetor të inspektimeve, ne kemi parashikuar që inspektime për tregun e lirë të qarkut Lezhës përfshirë të tre rrethet Lezhë, Rrëshëni dhe Gurbini të realizohen tre herë në vit. Tre tregjet në të tre rrethet e qarkut Lezhës janë inspektuar për vitin 2015 me rastin e thesës paqve. Janë re-inspektuar me datat 20 deri 22 maj të vitit 2015 dhe kemi marrë edhe masa administrative që janë bllokimet ose azhësimet të produkteve në raste kur kemi konstatuar. Sa i përket problematikave të hasura në teren, Prindi tha se ato hasen kryesisht tek produktet me origjinë shtazore. Problem sipas tij vijojnë të mbeten certifikatat veterinare të certifikimit të mishit, gjë e cila mund të rrezikojë konsumatorët. Problemet më të rëndësishme siguria ushqimore i ka me produktet me origjinë shtazore. Në produktet me origjinë shtazore më të rëndësishme dhe më problematike janë mishi, peshku dhe bylmetrat. Dhe problematika është certifikatat veterinare të mishit në disa raste. Për sa i përket djathit dhe gjizës, pra bylmetrave, ne jemi fokusuar shumë tek verifikimi i falsifikimit nëse ka apo jo nëse shte. Në këtë periudhë, puna kryesore e AKU-s do të përqendrohet në zonat bregdetare. Në 15 ditëshën e dytë të muajit korrik, tha Prindi, do të nisë monitorimi i rreptit të gjitha tregjeve të lira. Me te i drejtori AKU-s Lezhë bëri të ditur se do të merren masa për të gjitha ato subjekte, ku do të konstatohen shkelje, deri në mbyllje të aktivitetit. Zona e Martanishit në Matë me pjesëmarrjen e 7 ekipeve ka zhvilluar kampionatin zonal të futbollit. Aktiviteti i cili mbështetej nga Pushteti Vendor dhe Federata Shqiptare e Futbollit u konsideruaj suksesshëm pasi arriti të nxisë pjesëmarrjen e të rinjve, duke shtuar kështu mundësinë e zbulimit të talenteve të reja. Por njëkohësisht kampionati zonal zbuloi edhe mangësitë e theksuara në infrastrukturën e nevojshme për të luajtur futboll. Pas Klosit edhe në Martanesh u zhvillua një mini kampionat futbolli në të cilin konkuruan disa ekipe të zonës. Në përfundim të këtij mini kampionati fitues e shpallur ekipi i qytetit të Krastës. Takimi final u ndoq nga një numër i madh qytetarësh dhe përfaqësuesish të pushtetit vendor. Në këtë garë morën pjesë 7 ekipe të krahinës së Martaneshit, të cilët për një muaj zhvilluan takime mes tyre sipas një kalendari futbollistik të përcaktuar nga grupi organizator. Aktivitetin në fjallë për shëndetje dhe debuteti i zonës për parim Spahiu.
Edhe njëherë përsëris dëshirën e juaj për të luajtur pa pretendime shumë dha në kurs dëshira e madhe për sport, domethënë ju gjeni dëshirën për të ndeshur për bërë sport sesa për të kaluar kohën në kafene ose lokale. Jam dhe jam me premtimin për ta rregulluar këtë fushë, për të rregulluar ambientet sportive të gjithë shkollave të zonës që të ringjallim ato spartakiadat. Kupën ekipit kampion të qytetit të Krastës ja dorëzoi kryetari sapo zgjedhur i Bashkisë Bulqisë Melaim Damzi. Futbolli këtu në Krastë dhe mini kalçeto në Bulqisë e nisëm sepse vërtet duhet vërtet të mbështesim rinin. Edhe unë u jap fjalën se vërtet do të jem në Krastë tuaj, në përkrahjet tuaj për investimet e mundshme për këto gjëra modeste që ju kërkoni. Unë ju siguroj se mbështetja ime nuk do të mungojë asnjëherë dhe ju falenderoj sinqerisht për atë fair play që keni treguar gjatë gjithë këtij kampionati, sidomos në ndeshjen e sotme. Në qytetin e Shkodrës duket se rrugët e lagjeve periferike janë lënë harrez duke u kthyer në shqetësim të vazhdueshëm për banorët. Përgjithsisht trotuarët janë mbuluar nga shkuret dhe mbetjet inerte të cilat nuk janë pastruar prej vitesh. Në këtë mënyrë ato janë bërë gati të papërdorshme për qytetarët, të cilët detyrohen që të ecin në rrugë apo edhe për fëmijët që nuk kanë se ku të luajnë. Rruga Mehmet Shpendi dhe Det Gjeluli, si dhe trotuaret në lagjin Mark Lula në Shkodër, janë të zëna me shkure, gjë që pengon kalimin e këmbësorve. Disa herë qytetarët e moshuar, por dhe fëmijët, detyrohen të ecin në mes të rrugës, si shkak i mos pastrimit të trotuareve. Përveç shkureve, vendin e kanë zëna dhe materialet inerte të hedhura aty nga banorët e zonës dhe askush nuk merr masa për largimin e tyre. Më shqetësuese situata është për fëmijët e vegjël, të cilët nuk kanë shumë hapësira për të luajtur dhe detyrohen nganjëherë të dalin në rrugë, duke rrezikuar edhe jetën. Edhe kur bëhet pastrimi, nuk respektohet asnjë kriter, jo vetëm se trotuaret dhe rrugët dytësore nuk pastrohen, por edhe pusetat në rrugë janë pak a pak, çka për banorët aty janë një rrezik i përhershëm. Një pamje frikshme që pushton këtë zonë në orët e mbrëmjes dhe askush nuk ndërhyn për t'i dhënë një zgjidhje. Për më tepër rruga që përshkon këtë lagje nuk ofron mundësinë e kalimit në dy kahe dhe duhet theksuar se dhe trotuaret mungojnë. Në trotuare nganjëherë parkohen dhe automjetet në dy anët e saj dhe qytetarët apo banorët e zonës detyrohen të ecin në rrugë duke rrezikuar të bëhen viktima të ndonjë aksidenti të mundshëm. Gjithsesi lagja Mark Lula është një lagje e qytetit si gjithë lagjet e tjera, ku bashkia ka për të dyrë të ofrojë shërbimin e pastrimit përderisa vjelin rregullisht taksat. Greqia i ka paraqitur Bashkimit Evropian dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar planin e ri të masave shtrënguese, plan ky që në thelb ka pranuar pjesën dërmuese të kushteve që partnerët ndërkombëtar i kishin vendosur Athinës. Tatimi mbi vlerën e shtuar do të rritet siç do të rritet edhe tatimi mbi fitimin për biznesin e madh. Njëkohësisht në mënyrë graduale do të ulen edhe shpenzimet ushtarake. Por në këmbim të këtyre masave, Athina kërkon një marrëveshje të re kreditimi për më shumë se 50 miliard euro gjatë 3 viteve të ardhshme. Greqia i ka dorëzuar partnerëve të saj kreditor, Komisionit Evropian, Bankës Qendrore Evropiane dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar, propozimet e veta të reformave dhe masave shtrënguese që do të marrë në këmbim të një pakete të re ndihme financiare prej më shumë se 50 miliard eurosh. Kryeministri grek, pasi plani i masave është miratuar në qeveri, e ka dorëzuar atë në Bruxelles ndërkohë që edhe ka dërguar në parlament me qëllim që premtimet e Athinës të bëhen realitet. Plani i propozuar nga Athina pritet të diskutohet të shtunën gjatë një takimi të ministrave të financave të vendeve të eurozonës. Ndonë se nuk është bërë publik në detajet e ti, plani i propozuar nga Greqia përbën edhe kërkesën për ristrukturimin e borgjit të mëparshëm prej 240 miliard eurosh, të cilin Greqia e ka marrë në formën e dy paketave të ndihmës. Duket se edhe për këtë pikë të fundit sinjalet janë pozitive, pasi ministri gjerman i financave, Wolfgang Schauble, ka theksuar se ndonë se reduktimi i mirëfillt i një pjesët e borgjit nuk lejohet nga ligjet e bashkimit evropian, mund të gjendet një formulë për ristrukturimin e ti. Si pas medjave greke, plani i propozuar nga kryeministri Alexis Tsipras synon rritjen e të ardhurave për arken e shtetit me më shumë se 10 miliard euro. Në këtë mënyrë, Greqia ka pranuar të rris me 1% tatimin e fitimit për biznesin e madh, ndërkohë që ka hequr përjashtimet që grupe të ndryshme mallrash kishin nga aplikimi i tatimit mbi vlerën e shtuar. Në të njëjtën kohë, këtë vit Athina do të ulë me 100 milion euro shpenzimet e saj ushtarake, ndërsa vitin e ardhshëm
ulja do të jetë deri në 200 milion euro. Por në fund të dyja palët kanë bërë lëshime. Athina ka pranuar pjesën më të madhe të kushteve që partnerët ndërkombëtarë kishin vendosur, ndërkohë që edhe ata vetë pranuan kërkesën e Athinës për një marrëveshje të re kreditimi dhe ristrukturimin e borxhit, të cilat pritet të japin më tepër frymëmarrje ekonomisë së vendit. Gjasat janë që komunitetin ndërkombëtar dhe Irani nuk do të mund të arrijë një marrëveshje brenda kësaj jave. Bisedimet në Vjenë vazhdojnë dhe pavarësisht se ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov ka deklaruar se palët janë shumë pranë gjetjes së mirëkuptimit, marrëveshja duket ende larg. Përmes kësaj marrëveshje, komuniteti ndërkombëtar kërkon të sigurohet se Irani nuk do të ndërtojë një bombë bërthamore, ndërkohë që Teherani synon heqjen e sanksioneve ekonomike, të cilat kanë dëmtuar ndjeshëm ekonominë e vendit. Negociatat për programin bërthamor të Iranit vijojnë pa undalur në Vjenë, ku nga një ran janë ullur kombet e bashkuara, shtetet e bashkuarat Amerikës, Britania e Madhe, Franca, Gjermania dhe Rusia, ndërkohë që për baltyre është ullur Irani. Bisedimet vijojnë prej muajsh dhe palët kanë rënë tashmë dakord për thelbin e tyre, që kanë të bëjnë me vendosin e programit bërthamor të Iranit nën kontrolin autoriteteve ndërkombëtare. Por janë detajet të tjera ato që ende mbajnë larg arritjen e një marrëveshje përfundimtare. Irani kërkon heqjen e plotë dhe të menjëhershme të sanksioneve ekonomike, ndërkohë që komuniteti ndërkombëtar synon heqjen graduale të tyre, me qëllim që të sigurohet se Teherani do të respektojë angazhimet e veta. Washingtoni ka bërë të ditur se ende nuk kemi një marrëveshje përfundimtare. Ka ende disa pika për të cilat nuk pajtohemi, prandaj duhet të vazhdojmë të bisedojmë për të tejkaluar këto pengesa në mënyrë që të arrihet marrëveshja, është shprehur një zëdhënës i shtëpisë së bardhë. Ndërkohë, sekretari amerikan i shtetit John Kerry ka deklaruar se është optimist për arritjen e një marrëveshje, ndonëse ka lënë të nuk kuptohet se bisedimet nuk do të zgjasin përgjithmonë. Ne jemi këtu sepse besojmë se jemi duke bërë progres real, ka thënë Kerry. Nuk duhet të nxitohemi dhe nuk duam të detyrojmë dikë tjetër që të nxitohet, por nuk do të qëndrojmë në këtë tryezë përgjithmonë. Ndërkohë, Teherani ka fajsuar Washingtonin për mos arritjen e marrëveshjes, pasi nuk donte që Kongresi ta shqyrtonte atë që këtë javë. Megjithatë, ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov është shprehur me nota pozitive, duke thënë se palët janë afër marrëveshjes dhe se ajo mund të arrihet shumë shpejt. Shikues të nderuar, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin Adrianet mund të ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38, si edhe në atë të zonës së plazhit në kanalin 1. Ndërkohë televizionin Adrianet mund të ndiqni edhe në paketën Upcom në kanalin 139, si edhe në paketën Tring Digital Talk Store. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë ju mund të na ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë, për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim në edicionet e ardhshme.